Pas tërmetit të fundëtorit 2019, në Durrës janë shëmbur disa godina me vendim të Këshillit Bashkiak, pasi nuk mund të riparoheshin si pasojë dëmeve të shumta. Edhe në lagjin nr. 17 të qytetit, prej rreth 6 muajsh, është realizuar shembja e pallateve të dëmtuar, por duke lënë mbetjet inerte në të njëjtin vend, duke bllokuar edhe trotuarin për komësorët. Ndërkohë që përgjigja për banorët është mungesa e fondeve. E kanë bllokuar fare, shive. Hudhin këtu çajin e ikën, hudhin e tjerët e kanë bë kazanplenësh. Ati, si që ke punë mërë, ati, vetëm me prish, me regullu jo. Qaj në ikin, thotë, të regullujmë, të të bëjmë, absolutisht nuk bëhet asë një fare. Vetëm formalitete. Kjo edhe që këtë, ati, që të bëjmë në këtyne? I tham një, erdi një në këtu, ha, më thamë, kur vinë fondet. Vinë fondet, desim ne, pas të kalbim në jetë, majmë në jashu epidemi, pas të vinë fondet. Ka që mu ju bo, shive, malu bo. Pirgjet me mbetje inerte në këtë zonë janë të dukshme për çdo qytetar. Ndërkohë që në vend që të paksohen, shumohen, së bashku me zemërimin e banorëve që të revoltuar deklarojnë se nuk do t'i votojnë më këta qeveritar. Që mund jeshim pallatet janë këtu ekzistuese fare as dun din fare. Ade, vetëm kur vin pastaj dun votat, dun bëjmë dot. Kush jep më votat këtu në qendër burr? Asi hem botë.